Një zjarri për masave të mëdha nisi mbrëmjen e së premtes në një kodër të fshatit Kudhës në Himarë. Për shkak edhe të erës, flakët u përhapën me shpejtësi, duke djegur 10 hektarë sipërfaqe pyjore. Gjatë gjithë natës, forcat e ushtrisë ndërhyjnë me një helikopter Kugar. Po ashtu në terren u angazhuan forca shtesë për të bërë të mundur shuarjen e zjarrit dhe që banesat që ndodheshin aty pranë të mos rrezikoheshin nga flakët. Drejtori i emergjencave civile Hakiçako tha për abcnews se flakët u shuan, ndërsa policia e Vlorës njoftoi se arrestuan 2 persona të dyshuar për zjarrvënie të qëllimshme në këtë kodër me qëllim hapjen e kullotave të reja. Ata janë të moshës 44 dhe 29 vjeç, ndërsa penalisht në gjendje të lirë do të hetohet për shpërdorim detyre një inspektori pyjeve në bashkinë e Himarës. Po në gjendje të lirë u procedua edhe një bari i zonës për mos kallëzim krimi. Për të shuar vatrat e zjarrit masiv në Porto Palermo, Ministria e Mbrojtjes njoftoi se në terren janë angazhuar 40 ushtarë të forcave të armatosura.